Ata djetra mira, protestus, që erdhen e umblodhen nga të gjitha anët e Shqipërisë, të cilët në një mision historik të mbrojtjes së pluralizmit politik, të parimit themelor, të sundimit të shumicës mbi pakicën, sakrifikuan dhe u larguan pasi, hordhi, narkobandit me uniform, përdoren sasi toksike gazi, kundra tyre dhe se pavarësisht nga këto, ata si që u konstatue dyrët e blinduara të nga lulzim turpi i hapen. I hapen. Pra një anjërën këtu është një zotim. Sa asgjë nuk mund të pengoj dhe ndaloj konsolidimin e pluralizmit politik në Shqipëri. Asgjë nuk do mund të ndaloj mbizotrimin e vullnetit të shumicës në këtë vend. Një forcë politike dhe pastaj në mbarë shoqërin. Se asgjë nuk mund të pengoj këtë revolucion paqësor në realizimin e objektivave historike të tij. Gjithashtu, duhet të shpreh solidaritetin tim, mirënjohjen e pakufishme, ndaj atyre demokratëve dhe demokrateve që u arrestuan mram me listat e dala nga ju që shqiptarët po i thonë jo lulzim, por lulzi. Në një bashkëpunim të ethshëm me narkopolicinë e Edi Rams, mram, pas përfundimit të protestës, janë formuluar lista dhe janë arrestuar, janë ndaluar demokrat që nuk kishin kryer në mënyrë absolute asnjë lloj akti për të cilin duan t'i bëj përgjegjës.